Konsumoni tre hurma në ditë dhe do të habiteni se si do të reagoj trupi juaj. Hurma është një fryt i nënvlerësuar dhe shpesh përcaktohet si një karamele. Megjithatë, ka disa arsye vërtet të zgjuara për të ngrënë rregullisht këto fruta të vogla. Hurmat përmbajnë shumë lënd ushqyese, duke përfshirë edhe 7 vitamina të ndryshme dhe minerale. Për shembull, vitamin C, vitamin A, disa vitamina B, kalcium dhe hekur. Ja disa arsye pse duhet të konsumoni më shumë hurma. Për më shumë energji, kundër arteriosklerozës, fuqizon mëlçin, përmirëson shikimin, për një tretje më të mirë, ndihmon kundër dhimbjes, për një gjumë më të bukur. Ja pra pse duhet të konsumoni të paktën 3 hurma arabie në ditë.